Në një dalje për mediat nga Selia Bluish, deputetja Keleda Libejaj tha se u provua denoncimi Partisë Demokratike për aksin Milot Fier. Sipas Alibejaj, koncensioni ka ofertues vetëm kompaninë greke Terna dhe projekti 1.2 miliard euro me të cilin Rama vjedh shqiptarët është i destinuar të dështoj. Në zyrat e qeverisë shqiptare, këto ditë po përgatitet farsa e një tjetër koncesioni, i destinuar të dështoj. Rruga Milot Fier me çmim stratosferik 1.2 miliard euro ka vetëm një ofertues. Dhe kjo është kompania greke Terna. Ka shkuar pik për pik si që kemi parashikuar ne. Që në shkurt, akoma pa u hapur tenderi fars, Belinda Balluku, atëherë, kur ne e pyetëm, nuk i përgjigj pyetjes se çfarë lidh me kompanin greke Terna. Asot, nuk është në gjendje të shpjegoj pse vetëm kompania greke mori pjesë në tenderin që ajo dhe Edi Rama e shpallën me bujë të madhe disa javë më parë. Me kushtet e vendosura nga qeveria në ikje, koncesioni është një masakër e vërtet financiare për qytetarët. Qeveria në ikje kërkon që çdo automjet i cili kalon në këtë rrugë të paguaj të paktën 17.4 euro për një udhtim vajtje ardhje. Kjo është vjedhja më e madhe e qeverisë në ikje, e planifikuar në kulmin e pandemisë. Kur shqiptarët ishin të tmerruar nga karantina, nga virusi panjohur, kur mbi 100.000 prej tyre humbën vendet e punës dhe bizneset falimentuan apo u dobësuan, Edi Rama dhe Belinda Balluku me një qetësi vrastare planifikuan t'i vjedhin edhe më shumë shqiptarët. Kostot e rrugës janë shumë fishuar për të rritur çmimin e kalimit të udhëtarëve. 17.4 euro për një udhëtim në një rrugë ku më shumë se gjysma e saj është ndërtuar me para publike, do të thot vetëm nxitim për mbyllje pazari shpejt. Ky projekt korruptiv, i cili rëndon akoma më shumë në xhepat e shqiptarëve, nuk ka për të pasur sukses. Është një aferë e cila është e destinuar të dështoj. Ne kemi bërë të qartë për çdo kënd. Nuk do të njohim asnjë vendim të marrë nga kjo qeveri në 12 muaj para zgjedhjeve, pa u nënshtruar më parë lishmërisë së vendimit. E në rastin e rrugës Milot Fier, gjithçka vjen era korrupsion dhe vjedhje. Alibejaj tha se Partia Demokratike i ka bërë thirrje çdo kompanie të tërhiqet nga ky projekt që vjedh qytetarët në ortakëri me Edi Ramën.